Në fazë përgatitore në Ulqin, Vllaznia është duke provuar tre lojtarë të rinj, por trajneri i skuadrës Shkodrane Mireh Ljosa nuk ka vendosur për asnjërin prej tyre, pasi po mendon më shumë për stërvitjen. Do të mendohet vetëm me këto që janë, pastaj të shohim se çfarë do të bëhet në të ardhmen për sa i përket ardhjes lojtarëve të tjerë dhe provimit lojtarëve të tjerë, sepse është shumë e vështirë që një lojtar të vesh vulën vetëm me provë, edhe vetëm me prova stërvitore. Nga ana tjetër, i rikthyer nga dëmtimi Vlorësin Sinani shpreson të ketë ndihmën e të rinjve në pjesën e dytë të sezonit. Unë besoj se do të jenë ndleshëm për ekipin, pasi ekipi ka nevojë për ta, por besoj se një mendim më të mirë për këtë do të japin drejtuesit e ekipit. Megjithatë, unë ata po stërviten me mjaft mirë me përkushtim dhe shpresoj shumë që të ndihmojnë në rrugën e vështirë.